Vendimi i qeverisë shqiptare për ndalimin e qeseve plastike ka 3 ditë që ka hyrë në fuqi. Megjithatë, qytetarët Shkodranë vjojnë t'i përdorin, duke rrezikuar në këtë mënyrë ndëshkimin që parashikon ligji. Me një vëzhgim të thjeshtë nëpër rrugët e qytetit të Shkodrës, arrin të kuptosh që situata nuk ka ndryshuar as pak. Qytetarët akoma nuk janë informuar për vendimin, ndërsa shprehen të gatshëm për të bashkëpunuar në shërbim të mjedisit dhe në dijenit e efekteve negative që përcjellin. Dakor jeni, ose kanë bajnë shumë nëjtësina. Dakor, edhe jeni atë pa kujdeshëm. Së jena qytetarë, ashtu që i me i marë qesën e me i vunë vend ku duhet e. Kërë në i kështu që ne jena dakor. Aja, po nesë ka me pas kja punë se këj popull zbohet kur njëri po. I shala, pa tjetër, do të nënkoj, pa tjetër. Duhet në normal. Plastika është e dëmshme. Jo, nuk ka të buka, për shumë, ka vetën letër. Jo, të shabon, edhe të buka. Ashtë nuk ka normale, sa shumë pishtek. Edhe tregtarët akoma nuk kanë filluar aplikimin me qese të reja, ndërsa nuk janë të qartë se si do të procedohet dhe me çfarë do të zëvendësohen. Megjithatë, shprehen të gatshëm për të bashkëpunuar. Jena, po, jena ndjeni, jena. A keni filluar të aplikoni? Ja, alo, ja. Akoma, ja. Për së zhotën tash kja vetëm kurt në avinë, së në shko, së në konë prujë alo, qese se janë të lejume. Vetëm me i tajna të vazhdu i të djetrat. Ta shonë higienike, të dijet e punë. Pas muat fjallë, gjitha për më mërojt edhe gjitha dhe janë edhe nuk janë të përdojshme për gjitha shumë si thonë asoj që janë ja për diçka, po përdojshme, ma mirë shkurt me thonë. Si pas vendimit të hyrë tashmë në fuqi, parashikohet të hidhen në treg vetëm qeset e ricikluashme me specifikat të përcaktuara. Mjedisi në 28 vite të demokracisë është shkatruar nga prania e madhe e qeseve plastike. Shumë zona në Shqipëri kanë hyrë në hartën e zezë për shkak të kohës së gjatë që kërkon plastika për t'u dekompozuar.